Kush do ta kishte menduar se themelit e inxhinierisë mekanike, robotikës dhe kibernetikës do të hidheshin që në shekullin e 12 nga një djalosh kanadolli, i cili do të shndrojë në një nga inxhinierët më të mëdhenj të kohës, Ismail Al-Qusayri. I njohur edhe si pararendësi i robotikës, ai la botës trashëgimi një katalog të makinave të tij të pakrahasueshme, libri i njohurive për pajisje mekanike të mençura. Një udhëzues ky ku Qusayri përshkroi me mjeshtëri montimin dhe prodhimin e çdo mekanizme. Repertori i tij inovativ prej më shumë se 50 pajisjesh ka përcjell të kohët, me robot të programuar për të ofruar mysafirëve peshqir, çelësa të programueshëm për ndezjen dhe fikjen e shatrvanëve, orë mekanike automatike, pajisje për nxjerrjen e gjakut apo për abdest, automat muzikor dhe shumë më tepër. Me një saktësi të lartë inxhinierike, Qusayri solli risi dhe prakticitet në shkencë. Duke shfrytëzuar fuqinë e ujit, zhvendosjen e qendrës së gravitetit ai gjithashtu projektoi makina praktike të mençura për ngritjen e ujit, pompa uji dhe sisteme hidraulike, të cilat i shërbyen shumë njerëzve në përditshmëri. Një nga shpikjet më të rëndësishme të Qusayrit ishte ora ekstravagante e elefantit, shpikja e parë ku një automat reagonte pas intervaleve të caktuara kohore. Kështu përdorimi i gjithë këtyre sistemeve të kontrollit automat dhe balancimi i tyre së bashku hodhi themelet e shkencës së kibernetikës. Puna e tij gjeniale ndikoi në brezat e ardhshëm të inxhinierëve dhe shpikësve, dhe dizajnet e tij u riprodhuan dhe u përmirësuan në shekuj që pasuan, duke i dhënë atij titullin babai i inxhinierisë moderne.